Në skenarin ma të keqë, nëse vazhdojnë me qasjen e djathë, që shka qenë ma herët, kemi mi pas 4 milion ekstra. Në skenar ma të mirë, unë kisha synua dhe angazhona që me ordin formullë që me qenë bi 10 ose 15 milion euro, veç për qatë i granti. E gjatë që ti mandati, edhe me skenarin ma të keqë, unë i siguroj qytetarët e komunës Kamenizës, që në zonën e Rrofshit nuk kam e mbet rrugë pa u asfaltu, edhe në zonën e Malcis nuk kam e mbet rrugë e fshatit pa u asfaltu. Se gjem, kur kom ardhën, krejt rrugë, kër i kina bo me ata personat me kontrol në biveper, ka dollë që 18 milion euro jënë rrugë të pashtrume. Dikun ofër 8 milion jënë rrugë jica në për zonën e Malsis. Ndërsa rrëdhë 10 milion euro kanë qenë rrugë në zonën e Rrofshit, edhe kanë qenë rrugë për fshatra. Deri tash jënë bo ofër 2 milion euro investime, 1 milion që tash bi 1 milion veç jënë bugjet që i thëj kë kandidati a këzotit Rahimaj, po ministria nuk këtu elshu para zgjede këtë projekt me vazhdu matutje.